Mă shëmbëzi e ti Arame, të ka didi alba të bitë dhe në prognozi aksentum, e të veshi, kurse ti ka këto deba. Anu, Tia. da mua të shadevës, depolës. Pes një shnafësum, ish uvar si të kësë, sa garo, alëbis, në mësakur e bëzi. A, po e la përja, këtë këtë midis, sa të shërë sësë, vela sa rejtingo, sa agento me së mundis, i këne vafeqi, sa nga dhe porë si të shkoa, indenat, Davla dacies, da, ahobit, ori kveri zgan malo bashin, misi rejtingi rom, arrazu sa muqtare, soplu istoria, që arci Iran të anda, ka shrebit, arci Venezuela vlastan da angreul Siria të nacki. Ubo, sa investicio rejtingi, konda të kanas, anu, sami Tia. bikuja, bi, e, da, nu, mere modi sa, uve, Europis kërnebi, Amerika, Kanada, Zerlandia, Japonia, Italia, nasi, didi kërnebi. Om, ajam, am de ertina ve jukulda da rat omukulda rogor fez ruset machanchela pe ana a amazot ko tsagareo savalto utiotob zeitin chira to iqo ase magar imitom rom sashilnat gazurda navtobis pas